Theresa May nuk dorëzohet. Kryeministra britanike po mendon të bëjë edhe një përpjekje të katërt për miratimin e marrëveshjes së saj të Brexitit, e kjo në mesin e raporteve se pas dështimit të votës së tretë në dhomën e komunëve, BE-ja po përgatitet për skenarin e një shkëputjeje të Mbretërisë së Bashkuar, pa u di. Burime në Downing Street këmbgulin se po ecet në rrugën e dur, duke qenë se marzhi i humbjes këtë herë ishte ulur ndjeshëm krahasuar me përpjekjen e fundit. Kundërshtim ndaj marrëveshjes së Mayt nuk ka pasur megjithatë vetëm brenda parlamentit. Me mira vetë mblodhën jashtë godinës së tij për të treguar se nuk e pranojnë paktin e kryeministres, duke sjell bllokimin e trafikut në zonë. Kjo marrëveshje i jep BE-s dritën një shile që të bëjë çdo doj me rregullat dhe ligjet, që do të thotë të vazhdojë qeverisja nga Brukseli, dhe ne nuk kemi ndërmend të kthehemi përsëri aty. Jam shumë e lehtësuar që nuk e votuan, sepse nëse traktati i tmeshëm kapitullues i Mayt kalon, ne do të ngecemi në një gjendje që është më keq se sa qëndrimi në BE. Nuk do të kemi rrugdalje e do të paguajmë shumë gjigande parash. Çfarëdo që BE-ja të kërkojë, do të jetë katastrofë për këtë vend, do të na varfërojë. Si shpërblim për miratimin e marrëveshjes së saj, May kishte ofruar dorëheqjen, por tani që ujdia u hodh poshtërisht, kryeministra do të qëndrojë në post në kërkim të alternativave. Dhe këto të fundit, ajo duhet t'ia paraqisë Bashkimit Evropian në samitin e posaçëm të 10 prillit.